Mirëmbrëma të gjithëve miq të dashur, mirë se erdhët në pasdite në Top Channel. 21 qershori është dita ndërkombëtare e jogës. Për të katërtim vit të radhazin në Tiranë zhvillohet një event që ka lidhje me jogën. Edhe këtë vit ai do të zhvillohet nesër në stadiumin Selman Stërmasi. Për të folur për jogën dhe për të folur për këtë event kaq të rëndësishëm, i cili është vërtet masiv, un kam të ftuar në studio sot Rachel Berryman, instruktore e jogës, por edhe drejtuese e Tirana Yoga. Mirë se erdhe Rachel në pasdite në Top Channel. Gjithashtu me ne është edhe Suela Thanasi, instruktore joge. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Ç'është ky eveniment që bëhet për të katërtin vit radhazi, që është kthyer në një traditë? Po. Atëherë, ky është një aktivitet që zhvillohet njëkohësisht në të gjithë botën, dhe është në vijim të një vendimi që kanë marrë Organizata e Kombeve të Bashkuara për të përcaktuar datën 21 qershor, që përkon edhe me solstisin e verës, dita më e gjatë e vitit, të organizohet yoga në të gjithë botën. Ishte kryeministri indian Modi që erdhi me këtë sugjerim, me idenë që si fillim për të promovuar Indin si vend i origjinës ku ka lindur yoga, dhe së dyti duke parë jogën të lidhur do të thënë si një praktikë e cila ndihmon individin që të ketë si fillim një marrëdhënie të mirë me veten dhe pastaj me të tjerët edhe me mjedisin. Dhe si që të dim, do me thonë, çështjet që shtrohen në Organizatën e Kombeve të Bashkuara janë të rëndësishme, një prej tyre është për shembull mjedisi, dhe jogistat njihen si njerëz që e mbrojnë mjedisin, nuk e shkatrojnë atë, dhe lidhur me këtë aspekt është promovuar kjo ditë. Do të bëhet në gjithë botën njëkohësisht, dhe në Shqipëri do të organizohet nesër në ora 18:30 tek stadiumi. Do të ndjekim bashkë një insert për këtë event dhe do të kthehemi pastaj në studio. Ndoqëm pra një kronik për të mirat, për benefitet e jogës, me gjitha të Rachel kam britur në Shqipëri për para 10 vitesh, kur besoj yoga nuk ka qënë kaqe për hapur sa që është sot. No, when I first came to Albania, it was about 9 years ago, and at the time there were only a couple of people teaching yoga. And within Albania, I would say it started with about 70% foreigners and 30% Albanians. Mm-hmm. And now slowly, slowly, that started to shift. So there's more mostly Albanians practicing and more people know about it. Do të ndihmoj Suela me përkthimin e Rachelit, sepse Rachelit duhet të thënë që kupton shumë mirë shqip, por ndoshta pak, po nuk flet aq shumë. Dhe sidomos në një emision televiziv. Po, përpara 9 viteve kur Rachel erdhi në Shqipëri, kishte shumë pak veta që jepnin dhe praktikonin jogën dhe raporti ishte le të themi 70% të huaj dhe 30% vendas shqiptar. Mm-hmm. Ndërkohë që me kalimin e viteve dhe së fundi ky raport ka ndryshuar plotësisht dhe është e kundërta, pra kemi ndoshta 30% të huaj dhe pjesa tjetër janë shqiptar. Dhe kjo është një përparim i madh. Ndoshta njerëzit e kanë ndier se sa pozitive është yoga për trupin, për organizmin, dhe prandaj kanë përqafuar si disiplinë. Njerëzit vinë dhe ndjejnë efektet që në klasat e para. Si fillim janë sigurisht efektet fizike, ndihesh më elastik edhe më fleksibël, më i tonifikuar. Nuk punohet vetëm me elasticitetin siç mund të duket, por punohet edhe me forcimin e muskujve. Ndërkohë punohet me balancën, kjo është në aspektin fizik, por ndërkohë që punon me këtë, punon me frymën, dhe ndërkohë që punon me këto të dyja, punon me pjesën e transformimit mendor. Dhe kjo, domethënë pjesa e transformimit është si themi pjesa e poshtë me icebergut, kjo nuk duket realisht në për foto, është diçka që secili nga praktikuesit e ndjen vet. Dhe po mund të duket në marrëdhëniet njerëzore, në marrëdhëniet me kolegët dhe mënyra si reagojnë ndaj situatave, që fillon e bëhesh më i pranueshëm, me më pak stres, më pak ankthe gjatë ditës. Këto janë ato përfitimet afatgjate të jogës. Dhe më i përgjithshëm mbi gjitha për, siç thamë, edhe për mjedisin. Edhe për mjedisin. Rachel, do ta provojmë të ma thuash në shqip si e ke nisur jogën? Si e keni mësuar? Si e ke nisur? Si e kam nisur. Herën e parë kam përvuar kur ishe 15 vjeç, edhe nuk kam përpëlqyer fare. Ishe kërcimtare edhe nuk më pëlqen yoga kur kam përvuar herë e parë. Edhe pastaj kur ishe në universitet, kam përvuar përsëri, edhe pastaj kam filluar më shumë. Ishe hatha yoga, ishe hatha vinyasa,
edhe kam filluar edhe kam si them. Nuk e ndaluar më. Më the që në fillim kur ke bërë për herë të parë yoga, nuk të ka pëlqyer. Jo. Po pse? Nuk e di. Nuk të është dukur shumë dinamike? Ishte nge, po, ishte nge dalë, ndoshte ishte mësuesja. Jo e duhura? Si, si. Ndoshta ishte mësuesja jo e duhura. Edhe nuk e di pse, për nuk ishe gati. Suela, sa herë në javë duhet bësh yoga? Sa herë kemi nevojë të bëjmë yoga? Yoga kemi nevojë të bëjmë dy herë në ditë. Me lindjen dhe perëndimin e diellit. Ka disa ushtrime që quhen sun salutation, përshëndetjet e diellit, me ato fillohet yoga. Dhe, do të them, sipas traditës, yoga praktikohet me lindjen dhe me perëndimin e diellit. Pastaj, njerëzit e kanë adaptuar në bazë të mundësive dhe të kohës, kështu që për fillestar unë vetë të kam filluar me dy herë në javë kur kam nisur. Natyrisht duhet pak kohë derisa të futet në rutinë. Dhe me kalimin e kohës është intensifikuar dhe e mira është të bëhet për ditë. Ndoshta jo dy herë në ditë, po të paktën një herë në ditë. Si e zbulove jogën? Ta këshilloj dikush, ta futi njëri në qejf? Yoga... Kishe një nevojë të brendshme për ta bërë? Po, yoga në fakt ka shumë arsye pse njerëzit fillojnë jogën dhe janë gjithnjë të ndryshme. Për mua interesi ka lindur si fillim me pjesën filozofike të jogës, me disa leximë që bëja nga lindja. Dhe pastaj ishin dy kolegë të mi të huaj që shkonin dhe praktikonin. Ca gjëra të mira kemi mësuar nga të huajt neve. Dhe kjo është e mirë pse jo. Dhe pastaj është edhe kjo që duhet edhe bak presioni i grupit, domethënë që nëse shkojnë në shokët, okay, ke një arsye më shumë për të bajtur. Dhe ashtu e nisa me këto kolegët dhe pastaj vazhdova me kalimin e kohës edhe u certifikova. Bëra certifikimin e parë me Rachel në Shqipëri. Dhe fillova të jepja mësim një yoga dhe mbas disa vitesh vajta edhe në Indi dhe bëra një kurs më të avancuar për yoga në Goa në jug të Indis. Dhe tani vazhdoj jap mësim tek Tirana Yoga bashkë me Rachel dhe me disa mësuese të tjera, të gjitha të certifikuara në kjo shkolla. Çfarë pe ndryshe në Indi për sa i përket yogës? Atëre, aty ka... Unë vajta me pritshmërit se do të gjeja shumë yoga në Indi, në fakt gjeja shumë pak, edhe ajo që ishte realisht cilësore ishte akoma më pak. Ka shumë arsye për këtë, edhe historike të lidhura me kolonizatorët anglezë, pasi ata në ato vite që erdhën, përpoqën të shkatrojnë gjithçka që ishte autentike, originale, mes tyre edhe jogën. Kështu që, dhe me thënë, ndër vite ka pasur një ndryshim të madhë dhe yoga ka filluar është përhapur më shumë në perëndim dhe tani po përhapet në Indi. Me gjitha të, në Indi është ajo që ka mbetur ende e paprekur, pavarësish kolonizimit, është pjesa e filozofisë, nga e cila po merë përëndimi. Dhe në shkollën që isha unë, aty bëhet një kombinim i të dy këto praktikave. Pra nga përëndimi merret pjesa e anatomis, pjesa fizike, ku përëndimi ka e curgogja, aspekti fizik, me muskujt, me përfitimet fizike, fiziologike, në praktikpine, në jogës, dhe pastaj nga lindja është pjesa e filozofisë, e meditimit, e ushtrimet e ndryshme të frymës dhe avancimi shpirtëror, temi. Që të dyja këto ishin të kombinuara në këtë shkollimin që bëra unë në Indi, dhe që ka bërë dhe Rachel. Rachel, ka qenë me thjesht për të yoga për shkak të kaluarës tënde si balerin? S'kuptova fare. Nuk e kuptoj. Because of ballet, yoga has been easier for you? In the beginning, a little bit. The flexibility was already there. But then I built a lot of strength through yoga, especially upper body strength. Si fillim ka ndihmuar se Rachel vjen nga baleti, ka ndihmuar pjesa e për fleksibilitetit, për ushtrimet. Megjithatë, nëpërmjet jogës ka ndërtuar pjesën e forcimit të muskujve, pjesës së sipërme të trupit, pasi punohet edhe me balancimin. Do të thënë bie që të mbash peshën e trupit me duart, për shembull.
Le të kthehemi pak tek eventi i nesërm, që zhvillohet për të katërt vit. Çfarë do të ndodh nesër dhe ku do të ndodh? Atëherë nesër kemi festën e jogës, dita zyrtare dhe do të duke filluar nga ora 18:30 deri në ora 20, pra 1 orë gjysmë, do të mbledhemi tek stadiumi Selman Stërmasi dhe aty do të jetë edhe ambasadori i Indis me rezidencë në Bukuresht, por që është mbulon edhe Shqipërinë. Ai vjen si fillim për të marrë akreditimet këtu me presidentin dhe pastaj është ambasadori i ri dhe do të vijë të ndjekë edhe seancën e jogës, do të ketë një prezantim të pjesës historike të jogës dhe do të jemi unë, Rachel dhe Azra, një mësuese tjetër, po e certifikuar dhe ajo. Dhe pastaj do të ketë një orë yoga falas për të gjithë pjesëmarrësit. Ne kemi disa foto nga aktiviteti i vitit kaluar që më ndihmon regjia për t'i parë dhe për t'i komentuar paksa. Po, dhe do doja të theksoja që ky është aktiviteti i vitit kaluar. Po, është parë nga ambasada indiane në Rumani që në krahasim me tre vendet që ata mbulojnë, Rumania, Moldavia dhe Shqipëria, Shqipëria ka pasur eventin më të suksesshëm të ditës jogës ndër vite, dhe prandaj këtë vit ata kanë sjell ambasadorin për ta promovuar akoma më shumë këtë ditë. Sa persona kanë marrë pjesë vjet në këtë event? Vjet ishim thuajse 90 veta, nga të gjitha moshat siç duket, edhe adoleshent, edhe të moshave të ndryshme. Pasi yoga nuk ka limit moshe, mund të nisë që sa lindim, edhe mësuesja më e vjetër e jogës mbush 100 vjet. Këto ditë është Tao Porçon Lynch, në qoftë se keni dëgjuar. Atëherë duhet të thënë që yoga të ndihmon që të jetosh gjatë. Patjetër. Yoga bashkë me meditimin, bashkë me mënyrën e jetesës, nuk është thjesht pjesa fizike, por është një stil jetese që përfshin edhe ushqimin, përfshin edhe mendimin pozitiv. Pra janë të gjitha aspektet bashkë të harmonizuara që është parë edhe shkencërisht që ndikojnë në zgjatjen dhe përmirësimin e cilësisë të jetës. Për mua është instrumenti më i mirë dhe më i fuqishëm në këtë drejtim. Si vjet do të jeni më shumë se sa që ishit vjet? Besoj se do të jemi më shumë, është për të parë, ne kemi bërë ftesë edhe studiove të tjera në Tiranë, është Anahata Yoga, Urban Yoga, është yoga.al, Free Flow. Dhe ata ne janë përgjigjur shumë pozitivisht dhe kanë shprehur dëshirën të vinë me studentët e tyre të na bashkojnë, pasi nuk është eventi Tirana Jogës, është eventi gjithë komunitetit të jogistëve në Shqipëri. Do të shkojmë publicitet, do të vazhdojmë të flasim për jogën në pjesën e dytë.